Në salën e madhe të kuvendit komunal në Preshev, u bë shpërndarja e kontratave të subvencioneve në bujqësi. Të pranishëm në shpërndarje në këtyre kontratave ishin Kryetari i Komunës Zotëri Shqipri Marife, Kryetari i Kuvendit Komunal Zotëri Sami Saliu, komisioni i cili e kishte bërë përzgjedhjen e përfituesve, si dhe një numër i madh i buxhve të cilit kishin aplikuar për këto subvencione. Përfitues të këtyre subvencioneve në bujqësi ishte një numër i mjaft i madh, ku shuma prej 25 milion dinar i është ndarë 217 buxhve. Fjalën për shëndetse fillimisht e mori Kryetari i Kuvendit Zotëri Sami Saliu, ku tha se për pushtetin lokal ka qenë prioritet paqësor që një shumë prej 25 milion dinar t'ju ndohet buxhve, dhe në këtë mënyrë të dim që me mjetet e ndara shërbehen këta buxh, të cilët sot janë prezent në këtë sall, pa baza partijake, por janë përfitues të donacionit në bujqësi sepse e meritojnë. Është një ditë e veçantë sot, e veçantë kuptimin që pushteti lokal, bashkarisht pra unë me kryetarin e komunës Zotëri Arifit, prej kohësh edhe në programet e tona si parti politike, kemi pasur prioritet parësor çështjen e bujqësisë, edhe vetë konceptin e planifikimit buxhetit 2019 e kemi ndarë në tre fusha. Që buxheti komunal i komunës Preshevës tjetë buxhet i bujkut, tjetë buxhet i skamnorit dhe tjetë buxhet i zëjtarit. Sepse janë tri kategori cilët gjatë gjithë jetës ja kanë dalë me shumë vështirësi dhe asë një herë thuj se kanë pasë mbështetjen e pushtetit lokal e ashtë më pak të shtetit. Është për ta veçantu se për herë të parë në historinë e komunës Preshevës dedikohen mjete me një shumë të konsiderushme, që bëtë fjalë për 25 milion dinar, diku rrëth 200 qami euro, edhe kjo është një shumë jo mjaftushme për kërkesa që kanë bujqit në teritorin e komunës Preshevës, duke pas parasysh që një pjesë e mirë të ardhurat primare i sigurojnë për mes bujqësis. Ne kemi pas këtë dëshmëri, e kemi pas këtë nga dëshmëri që të ndimojmë, nuk do të jetë ndima e fundit. Di që kjo ndimes do t'ju hyjnë shumë punë, në kohën e bujqësis intenzive është e domosdoshme teknika, dhe kjo teknikë që ju sot do të pajisit, do t'ju hyjnë në punë shumë që t'ja lehtësoj rrallë për punën, po pse jo të keni edhe rendimentet në bujqësi cilët i punoni. Edhe njëherë, po më jenë mirë që po ju shofë gjithve, na jemi vendi vogël, fuqëse një fene, gjithë para me ju shofë bujqë që jeni të përkushtum e punoni me ndërshmëri. Ju garantoj që pushteti lokal, kategorinë e bujqëve, do të ketë 8 prioritare dhe deri në fund do të bëjmë maksimumin që sa do pak t'ja lehtësojmë, se nuk them që mund t'ja zgjedhim hallët dhe problemet, sepse bujqësia ka realisht problemet shumëta edhe tregu cilët për munges të investimeve dhe për munges një korporati bujqësore, shpesher tregu jonë është i pushtuar nga importet, cilët vinë prej Leskocit e më gjërë, kurse bujqit e tanë, plasmanet e veta, shpesher nuk kanë mundësi që të tregtoj në tregun e brendshëm, por shpesher ato dhe i dëmtohen, tuk edhe një mundi shumë të madhë. Edhe një herë pra, ju garantoj se ne si pushtet lokal, bujku do t'ket primarë për ne dhe ndimat edhe vitet e arshme, do t'jen të lorta në mënyrë që sa do pak t'ja uzbusim. E them t'ja uzbusim se nuk e marim përsi për që t'a zgjidhim këtë problem, se është një problem që kërkon shuma të mëdha që zgjidhet probleme njëri mirë. Që që gjitha ta përfitus të këti viti, uroj që t'i gëzojnë të mjete, por edhe ata që nuk arritën dot që këtë vit t'jenë përfitus, ju siguroj se vitin tjetër nuk do të ngelet as një pa qenë i shpërblyer për donacionet në bujqësi, në mënyrë që e gjithë teritori komunës Preshevës, të gjithë ata bujqë që janë serios të përfshihen. Vlen theksohet që edhe komisioni ka bërë një punë të mirë, ku ka barë dhe ka vlerësu situatën në teren, dhe përzgjedhja ka qenë bukur e mirë e komisionit me sistemi cilën është para pa për mes pikëve, dhe krejt në fund them që
vitin tjetër, për mos qenë të zhgënjur, ata që këtë vit nuk kanë arritë përfitojnë, ju garantojmë që vitin tjetër, dhe më thonë, kjo pjesë e cila nuk kanë arritë përfitoj, do përfitoj. Një, dhe dyta, ju garantoj që këtu shof njerë që të thashtë dhe në fillim që i njo, tek përzjedhja në subvencionet bujësi nuk do të ketë parti politike, sepse bujësia nuk ka parti politike, bujësia ka halë dhe bujkut duhet zhjithë halë. Më pas, para të gjithë të pranishmëve, foli dhe kryetari i komunës zotëri Shqipri Marifi, i cili tha se këto janë subvencionet më të larta që kanë darë komuna e Preshevës për bujqet. Dhe në këtë mënyrë ju përgëzoj të gjithë juve bujqë për mjetët e siguruara të cilat dhe t'ju shërbejnë për nevojat e juaja në bujqësi. Du t'ju përgëzoj për mjetët të cilat keni mujtën të siguroni për nevojat tuaja dhe du t'ju uroj që këto mjetët ju hinë në punë edhe t'ju letësojnë punë të cilat i keni ju të cilat do një të realizoni. Unë vetëm sa për spjegjem. Jeni të bujqit e fundit në këtë teritor të Serbijës, fatkesisht, të cilët më në fund do të hynë në subvencionim. Para më ndoni, 2018 jemi të fuhë, në prak 2019, jeni bujqit të cilët më në fund në këtë teritor për me një subvencionën nga pushtetit lokal, që është një marë për neve si pushtet lokal ma hershëm, po të tashëm, se fundi fundit i kam i kolegë, por është një e keqet dhe juve ju është bërë vite më radhë më stëmë dekadë. Në këtë drejtim, këto subvencionet janë subvencionet më të larta të cilët njëherë pushteti lokal këtu në komunën e Preshevës i ka ndarë, por jo vetëm kaq, por edhe komuna Bujanocit po mëson edhe i ka planifikuar gjithashtu sikur ne çato mjete në buxhetin e tyre për këtë vit, ata i ka shpërndarë pak më herët, na jemi me vonesë. Gjithashtu duni të dinin se kjo nuk është asgjë që kemi bërë. Nuk është diçka që kemi bërë thuti ku me di çka. Na jemi realist në këtë pikë edhe e dim këtë, por çka kemi bërë është që ja kemi dhonë juve mesazhin dhe sinjalin që jemi me juve, që dojmë të ju mbështesim, edhe jo vetëm kaq, por edhe besojmë në juve dhe në atë biznes të bujqësia se cilë një e zhvilloni, besojmë që është një ardhme e mirë bujqësia, dhe në qoftë se me njëfni, une vinë nga një vend ku shtylla kryesor e ekonomijës nuk është industria që shflitet, por është bujqësia. Jashtë asaj që hala ka shumë punë për të bërë, edhe në vitin e ardhëm, une du t'i kërkoj falje edhe atë në bujqëve të cilët si vjetë nuk kanë mujtën të përfshinjen në subvencionim të pushtetit lokal. Ka që kemi pas mundësit, po ka që edhe jom plëcuar edhe kushtet për të përfshirë në subvencionim, se përfshirë në subvencionim në kupton edhe që du të plëcon kushte para prake, si që dinil ju përfitus të këti viti. Por, bashkan gjitë në Asamijës, i cili tha që me gjitha mundësit tona nuk të talojmë onësh asë njërin nga bujqit, për arsye se e meritoni ju të gjithë të subvencionohemi. Në vitin e ardhshëm, kena mbet, kena ngel prap në qatë shumë të subvencionimit, është një sumë e konsiderueshme, për mu personalisht jo e mjaftueshme, por atë që kemi fatkeqësisht edhe mundësijet. Ministria Bujqësisë ka programet të ndryshme, ne e kemi shërbimin e bujqësisë këtu, e njëfni në hatin, të cilën mujtni të kontaktoni, për arsye se ka përfitime dhe tjera, për të cilët mujtni të aplikoni. Ju kërkoj ju lus që të shfrytëzoni këtë mundësi, informohoni sakt se çka duhet të bëhet, çka kërkohet, dhe aplikoni sa më shumë. Ne jemi këtu në shërbimin e juve, nuk jemi këtu për njëri tjetrin, por për juve, jo vetëm për juve, por për çdo stres të kësaj shoqërie, dhe për këtë arsye, edhe mundohemi maksimalisht me ju shërby. Ne jemi këtu për juve. S'po du shumë me zgjat, kemi shumë punë për të bërë, ju shumë punë këni, ne po mundohemi jo vetëm me subvencione, po edhe me infrastrukturë në përfushët, me ndërhy që me javlecu juve punën,
kemi ideja, kemi plane, kemi shumë pak mundësia, po çdo mundësie të cilat i kemi, do t'i shfrytëzojmë maksimalisht. Kështu që kërkoj edhe një bashkëpunim të mirë fillt me juve, por kërkoj edhe durim për juve, edhe pse e di se durimi më veç kam rinj ka fundi, e kuptoj, por situata është e atill. Në vitin e arshëm, ju dëshiroj për vitin e arshëm suksesin e biznesin e juve, ju dëshiroj gjitha të mirët për familjet e juaja, por edhe për ndërmarrjet e juaja, edhe më në fund ju uroj që të bashkëpunojmë në Tiranë çashtu që kemi bashkëpunuar si vjet, po do të falënderoj edhe komisionin, jashtë asaj që e ka bërë një punë të sakt edhe profesionale, gjithashtu kamujtën për mes asaj që e ka vizituar çdo bujk, është vizituar i cili ka aplikuar nga komisioni, kamujtën neve të na sjellë një pasqyrë edhe më të sakt për situatën e bujqësisë dhe bujqve tonë në territorin e komunës së Preshevës. Kjo është një mije tash e cila neve në shërben për të almën me mujtëmi para par gjërët të cilët janë të nevojshme. Pushteti lokal mbetet i zotuar se vazhdimisht do të ndihmojë në tri fushat të cilat i shohin si më të rëndësishme, si që janë bujqësia, skamnore dhe zejtaria.